Nderuar kryetar, nderuar deputet, nderuar koleg anë të Këshillit të Ministrave. Me të vërtetë interpelanca është kërkuar kohë më parë, por për shkaq edhe arsye të ndryshme që kanë bënë dhe me ju deputetët që e keni kërkuar, kjo interpelancë është vënuar. Megjithatë, unë do ta nisja nga pika e tretë, e cila është pak më e thjeshtë, për t'i lënë kështu tërë vëmendjen pyetjes së parë, atë që ka të bëjë me veprën Qukës Qafploç, kështu që po ju përgjigjem nëse kanë dhe një projekt i cili lidh aksin turistik Qafploç, Gocë, Voskopoj dhe Vithkuq. Ky aks turistik nuk ndodhet në inventarin e rrugëve nacionale të Autoritetit Rrugor Shqiptar dhe si i tillë, Ministria e Transportit, si që quajtët, pra Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë, nuk ka një projekt për këtë rrugë, por ka marrë informacion me qënë se do ishte kjo interpelancë, nga FSHJ-ja për t'ju bërë me dije se ata janë duke punuar për një projekt dhe FSHJ-ja shumë shpejt do të shpallë projektin për aksin turistik për të cilin ju jeni të interesuar. Shpresoj kjo t'jetë një përgjigje shteruese për ju. Ndërkohë që përsa i përket pikës së dytë të informacionet, pra mbi mos zbatimin e parametrave të aksit rruga Korç, Malish, Lozan, i ri, Stërleç, prej 18.9 km, e cila lidhet me Gramshin dhe Skraparin, ose e thonë më qartë, lidh tre qarqe, Korç, Berat dhe Elbasan. Qarqet që të treja janë të lidhura me rrugë nacionale, dhe sigurisht kjo është një rrugë që lidh disa fshatra, të cilat janë pjesë e këtyre qarqeve. Pra nuk presim që të ndërtohet kjo rrugë për të lidhur qarqet, përse qarqet janë të lidhura më së miri mes tyre, por mund duhet ju them që të treja segmentet që ju keni përmendur janë përbërës të këtij aksi dhe ekzistojnë nën kontrata mirëmbajtje, qofshin këto rutinë dhe qofshin këto dimërore. Madje për segmentin e dytë, Libonik, Lozhan, Kufi, Gramsh janë llogaritur të kryen punime rehabilitimi me vlerën rreth 73 milion lek dhe janë parashikuar të kryen rehabilitime të tipit ndërtimeve pra arti, mure mbajtës, tombino, mure me rjetë e gabioni, punime betoni, beton armeje, struktura monolite, punimet e shtresave asfaltike e tjerë. Megjithatë, pavarësisht kontratave të mirëmbajtjes nga Autoriteti Rrugor Shqiptar është përgatitur një projekt preventiv i zbatimit të rehabilitimit të plot dhe të thellë të këtij segmenti me qëllim sjelljen e tij në parametrat e duhur të sigurisë, por dhe ato teknike. Financimi i këtij projekti është për të planifikuar në buxhetimin e së ardhmes. Kjo ishte pika e dytë, ndërkohë po vazhdojmë me pjesën më të rëndësishme të kësaj interpelance, e cila padyshim ka vëmendjen e shumë qytetarëve, duke qenë se është një projekt i rëndësishëm, i cili ka disa kohë që është stopuar. Projekti për ndërtimin e aksit rrugor Qukës Qafploç i ka fillesat e tij në vitin 2010-2011 dhe më pas, atëherë kur janë dizenjuar preventivat dhe projekti, dhe më pas në vitin 2013 kemi lidhjen e kontratës për ndërtimin e këtij aksi. Projekti parashikon ndërtimin e një aksi rrugor totalisht të ri, si një alternativë e re ndërlidhje për rajonin jugor dhe lindor të Shqipërisë, kryesisht qarkut Korç, me zonat metropolitane të Elbasanit, Tiranës, Durrësit dhe Mtej. Në planin makroekonomik, si dhe strategjik rajonal, kjo arterje e re rrugore krijon një mundësi të rekomunikimi me shtetet fqinjë balkanik, siç është Greqia apo Maqedonia e Veriut, si dhe lidhjen e këtij korridori me portin shqiptar të Durrësit. Gjithashtu në planin lokal dhe social krijon një mundësi të shkëlqyer komunikimi, shkëmbimi dhe zhvillimi të gjitha zonave malore rurale dhe aktualisht krejtësisht të veçuara. Ndërtimi i këtij aksi është ndarë në tre lota. Do desha që të kaloja në informacion për çdo lot për të kuptuar kompleksitetin dhe për të kuptuar edhe përfundimin, duke qenë se kjo është pyetja që keni shtruar, se kush është koha që përfundon kjo vepër. Atëherë, ndërtimi i këtij aksi, pra si thash, është ndarë në tre lote. Loti i parë ndodhet sot në realizim fizik të punimeve 86.52
1%. Dhe pagesat e certifikuara, pra të gjitha situacionet që shteti ka paguar, janë në masën 72.78%. Loti i dytë, sot ndodhet në një realizim fizik të 84.36% dhe pagesat e certifikuara janë në masën 81.58%. Punimet duhet kishin përfunduar në 2018 në këto dy lote, por sigurisht gjatë implementimit të tyre janë hasur problematikat e njohura që ne fatkeqësisht kemi trashëguar me të gjitha projektet që janë dizenjuar gjatë viteve 2010-2013 dhe sidomos me problemet e geologjisë që janë prezente në të gjitha këto projekte të trashëguara. Për këtë arsye, sigurisht ka pasur disa devijime nga projekti fillestar duke dizenjuar një projekt të ri dhe ky ndryshim dhe përmirësimet dhe plotësimet për kace kanë qënë pa dyshim një domës dëshmëri. Dryshimi projekti të shëgjëruar dhe me efekte financiare, shtes për se cilin lot dhe ashtu si dhe me shtyrien e afatit të përfundimit të këtyre punimeve të cilat janë prill 2021. Ndonë se afati disbursimit të fundit për këto dy lote është caktuar data prill, 30 prill 21, RSH-ja ka kërkuar shtyrje të afatit për vazhdim të punimeve deri në 31 dhjetor 2022, kur përfshihet dhe një vit garanci punimesh dhe dorëzimit të dokumentacionit nga kompania. Aktualisht, kjo kërkesë po shqyrtohet nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë. Për realizimin e plot të projektit, loti 1 dhe 2, me të gjithë elementet e ti, nevojitet një fond shtes prej 56.8 milion USD, për të cilat kanë filluar bisedimet me kreditorët dhe Ministria Infrastrukturës dhe Energjisë, është parimisht dakordsuar për këtë shtes financiare dhe kemi dorëzuar të gjitha studimet teknike të kërkuara nga bankat. Me gjitha të, kjo është një pjesë e cila do t'i bashkohet edhe fondit të rindërtimit, por që i takon Ministrisë të Financave ta aprovoj të gjitha hapat që ne do hedhim në të ardhmen. Përse i përket lotit 3, ky segment rrugor përfshin 33 kilometra, fillon në kilometrin e 33.8 dhe përfundon në kilometrin e 43.31. Realizimi fizik në këtë segment ndodhet në 51% punimeve. Data e fillimit të punimeve në këtë segment ka qenë parashikuar të jetë data 21 janar 2016, por kjo nuk ka ndodhur si për shkak të vonesave të procedurës, ashtu edhe për shkak të përkeqësimit të motit në atë periudhë dhe punimet janë shtyrë me 22 muaj, duke vënë si datë fillimi 15 majin e 2017-ës. Referuar preventimit të përllogaritur në vitin 2011, vlera e projektit për lotin 3 ka qenë një vlerë rreth 50 milion dollarësh. Financimi i këtij projekti nga fondi saudit mbulon vetëm 50% të vlerës fillestare të ndërtimit, e cila arrin në vlerën 25 milion USD. Ndërkohë që kërkohet plotësimi me vlerën e mbetur të financimit me 25 milion USD të tjera sipas parashikimeve të preventivit të hartuar në vitin 2011. E theksoj këtë për çdo lloj abuzimi që do ndodhi pas kësaj interpelance, jo nga ju deputet nderuar, por përgjithsisht që duan shtojnë lek, është preventivi i 2011-s, i cili është financuar vetëm me 50%, pra me 25 milion dollar dhe duhet edhe shuma tjetër. Gjithashtu, si pasojë informacioneve geologjike të paqëndrueshme në trupin e rrugës dhe planeve të rëshqitjeve të paidentifikuara gjatë projektit fillestar dhe gjatë studimit të munguar si gjithmonë të geologjisë, pra për ta bërë më të thjeshtë kemi një rëshqitje të skarpateve permanente, nga ana e ekspertëve dhe e këshillit teknik është identifikuar që duhet një përforcim i këtyre skarpateve me një kosto prej 24 milion dollarësh. Për realizimin e lotit 3, me të gjithë elementet e ti, nevojiten në total 25 milionë që nuk janë gjetur në lidhjet kontratës, pra është gjetur vetëm gjysma e financimit, plus dhe gjithë problematika e shtuar e 24 milionëve për skarpatet të cilat nuk kanë pasur një studim gjeologjik. Për këtë qëllim,
midis kreditorit, Ministrisë Infrastrukturës dhe të Energjisë, Ministrisë së Financave dhe të Ekonomisë, kanë filluar bisedimet për finalizimin e këtij projekti pasi padyshim qeveria shqiptare e cilëson këtë projekt si mjaft rëndësishëm. Data e parashikuar mund të ndenjë një Po, lutem mbyllë. Atëherë, data e parashikuar për përfundimin e punimeve në këtë segment ka qenë dhjetor 2020. Problematikat i kam shpjeguar dhe jam e gatshme që të vazhdoj bisedën me ju, por kjo datë do të shtyhet me 22 muaj, sigurisht me njëherë pas marrjes së aprovimit nga kreditorët për të vazhduar punimet në këtë vepër, pra sa më shpejt e mundur, por sigurisht nuk është më në kontroll të Ministrisë Infrastrukturës dhe të Energjisë, pasi pritet përgjigja e kreditorëve dhe sigurisht më duhet ta theksoj aprovimi i Ministrisë së Financave dhe të Ekonomisë. Ju falenderoj. Faleminderit zonja ministre, ftoj deputetin Tahiri, që të shpreh lidhur me përgjigjet e ministres, kanë dispozicion 7 minuta gjysmë. Tere, le t'jap një falenderim kështu të sinqert në qofë se do t'a quajmë, zonjës ministre, por fatkeqësisht, e pse unë e fillova nga aksi Qukës Qafploç, ministria e fillovi nga rruga, në qofë se do mendojmë për turizmin në këto zona, e fillovi nga pjesë e tretë. Me gjithatë e unë përfilloj prapë nga e para. Juve me në djeni se aksi rrugor Qukës Qafploç, fatkeqësisht po ben 11 vjetë gati dhe nuk ka vajtur jo 85% sa që dëgjova, por unë kam një informacion, kam vajtur vetë në për këto zona, edhe po ta fillosh që me Qukësin me lobi numër 1, 2.9 km që ka firma Salilari, e pse është shtruar traseja, ajo ka ngelur më ditë halet edhe po prishet prap, do edhe një riparim të dytë që të asfaltohet. Pra, ben rrugët, lijen dhe fillojnë e prap hargjojnë para. Pra, në qose është përfunduar, ta supozojmë në lobi 1, 18 km që përmban ajo, e pse nuk është asfaltuar, po pjesërisht asfaltuar, pra nga takimet që kam bërë me këto përfaqësues të këtyre firmave, thonë që ne punën e kemi bërë, por vështirësitë e kohës kanë bërë të tyre dhe detyrimisht duhen shtesë fondesh. Unë kam parasysh se dy tunelet që janë në këtë lopë, e pse janë në përfundim, ose mundet të quajmë të përfunduar, prap aty vlen për dëshëruar. Pra ka shumë punë, dhe e pse ata nxjerrin vështirësitë e rëshqitjes, unë di që ka specialist, që para se të fillohet një projekt, shikojnë, bëjnë parashikimet, dhe specialist i parashikojnë edhe vështirësitë e kohës. Dhe nuk e di se sa përgjegjësim bajnë të ashtu ata që kanë projektuar këtë aks rrugor. Pra, me pak fjalë, si mbas versionit tem, të pak të nduen dhe 2 vjetë kohë që të mbaroj kjo aks dhe vete plot 15 vjetë, pra 3 legislatura. Dhe unë nuk e di, them që autoriteti rrugor duhet në bajnë përgjegjësin e saj dhe të vjetë para përgjegjësis të këtyre njëzve, që ndofta e pse jo punojnë e papik përgjegjësie, duke patur parasysh se në qovë se do shikojmë mokra ndajet në dy pjesë, mokra e poshme, rruga që shkon aty është për zhvillimin e rajonit, por që fatkeqësisht kjo ka influencuar në një farë mënyre edhe në shpopullimin e këtyre zonave. Pra duke patur parasysh të shikoni se sa negativisht ka ecur kjo ecuri gati prej 11 vjetësh. Po të marrim e pse
vlen për të përmendur këtu, e pse kjo, kjo projekt ka devijuar. Pra gati-gati një pjesë e mirë e rrugës kalon në përvende të ftohta, në hije që do të ketë ngrica dhe vështirësi gjatë kalimit. Po të marrim rrugën nacionale, Maliç, Lozhan, Gramsh, e pse në, në shikim të parë rruga deri në, në rezervuari i Moglicës duke si një rrugë turistike dhe duke të shumë e bukur, e mirë, që ka parametrat e pse e ngushtë, po me jatë është e pranushme, të shikojmë rrugën që është bërë Lozhan deri në rezervuarin e Moglicës, është për i bret. Nuk e di se çfarë projekti dhe çfarë interesi kanë patur këta zotrinë, që kanë marrë rrugën e kanë nxitur në majtë malit, në disa vende edhe 2 metro dhe 3 metro, për këta kush ka shkuar e ka shikuar, pra nuk është në parametrat e, e dura, dhe unë kërkoj, ne kërkojmë që zotrinët që kanë projektuar këta të mbajnë, të vijen para përgjegjësisë, duke patur parasysh u bë rezervuari, i cili është rregullon dhe klimën, por për fat keq aty nuk mund të shkosh, se në vend që rruga të shkonte në krah të rezervuarit, e kanë gjitur në maj dhe maj Moglicës, gjë që nuk i shërben, dhe çdo vit aty ka shkarje dhe do vazhdoj të ketë shkarje të vendit. Pra, këto investime janë bërkot dhe nuk vjet para përgjegjësisë sa njeri, as njeri. Pra, kërkojmë këtu që Ministria apo autoriteti rrugor duhet të mbajnë dhe ata përgjegjësinë e tyre. Duke u lidhur me pikën numër 3, që e pse pak e gëzueshme, unë do të desha që ky projekt që mundet të vijet në zbatim, të shikohet, ka një, një efikasitet të në lidhje me zhvillimin e këtyre zonave, të cilat në, në aspektin turistik lidhen, dhe më po ta marim me qartë ploqë, dhe më në guri kamjes, duke zbritur Lozhan, duke shkuar në Voskpoj dhe në Vithkuq, gjë që lidh edhe zonë e Vithkuqit me Voskpoj, ajo del me rrugën nacionale Korç-Ersek. Pra, bëjmë një lidhje të këtyre zonave që janë resurse, të pashfrytëzuara, por që do t'i vëmë në ndihmë dhe atij pa komuniteti që ka ngelur aty, se po na shpopullohen zonat dhe ngelen në mos më keq. Ju faleminderit, pres ministrin të na jap sqarimin. Zoja ministre, fjala për ju. 1 minutë e gjysëm keni. S'ka problem. Atëherë, zoti Tahir, unë nisa nga e treta, me qënë se ishte më precize, më e shkurtër dhe ishte lajmi mirë. Është ajo pyetja, kam një lajmë të mirë dhe një jo shumë optimist, dhe ju thashtë të mirë, në pare nuk besoj që bëra gabim. Pa tjetër, ne jemi ndjeni që ajo është një zonë turistike, dhe si që e dini, qeveria shqiptare ka nisur prej kohë, është një projekt shumë ambicios që është ai 100 fshatrave, ku Voskpoja ka qenë nga fshatrat e parë, dhe me impenjimin e zotit Peleshi atëre, i cili ka marrë një vëmendje të madhe, kështu që dhe zona e Vithkuqit dhe zonat përreth. Ju siguroj dhe jam koordinuar dhe kam diskutuar me Fondin Shqiptar të Zhvillimit që ajo zonë ka një projekt dhe shumë shpejt aty do të fillojë rehabilitimi i asaj rruge. Për sa i përket çështjes së dytë të Moglicës. Moglica ka një projekt, Moglica është një zonë e rëndësishme energjetike shqiptare dhe rruga është dizenjuar në atë lloj mënyre dhe një pjesë e saj është ndërtuar nga koncesionari, pra nga Statkrafti norvegjez, dhe Moglica qëndron e hapur gjatë gjithë vitit. Rrugët rrëshqasin në gjithë botën, zoti Tahiri, edhe në Gjermani, edhe në Itali dhe kudo. Aftësia e një shteti, përsa i përket infrastrukturës rrugore, matet nëse ato rrugë janë të hapura apo blokohen dhe qytetarët detyrohen të shkojnë në anë të tjera. Ne kemi treguar që jemi të përgjegjshëm, kemi treguar që mirëmbajtjet e rrugëve, si ato malore, edhe ato me problematika dhe rrëshqitje, kryen ashtu si që duhet dhe blokimet nuk zgjasin më pak se 30 minuta për të rihapur rrugën. Kurse kthehem tek Qukës Qafloqa, është një rrugë me problematik të madhe,
si gjitha projektet që ne kemi trashëguar dhe që ju e dini shumë mirë, nëse duhet mbajtur përgjegjësi, patjetër që duhet mbajnë përgjegjësi edhe ata që e projektuan, edhe ata që nuk parashikuan rëshqitjen dhe ju duhet kuptoni dhe vështirësit financiare me cilat ne hasemi dhe mungesën e fondeve nga buxheti i shtetit dhe detyrimin ton për t'u drejtuar pra bankave të huaja për të financuar atë projekt që dhe ai si projektet e tjera tashmë ka dal për shkak të investimit që kërkon për përforcim të skarpatave apo për arsye të tjera ka dal nga plani fillestar. Lejoni të them, thatë që keni shkuar në teren dhe keni vënë re që këto lote janë pa përfunduara. Kur unë i referohem 82% përfundim fizik të loteve, do të thotë që është bërë gërmimi, është bërë traseja, është bërë hapja e tuneleve apo e pjesëve të tjera, pra është 82%. Dhe ajo 18% që juve ju duket shumë pak, është konglomerati dhe më pas shtresa asfaltike që e bën shumë të kuptueshme për qytetarin pastaj. Nuk do desha që të futemi në të tilla teknikalitete, pasi ndoshta nuk bëhemi shumë të kuptueshëm për ata që na ndjekin. Por do desha të thoja edhe diçka tjetër. Nuk i gjykojmë dhe nuk i vlerësojmë dot tunelet, u that e shkruajta që mos ta lën për të dëshiruar. Për të dëshiruar mund të lën një detyrë në shkollë, apo fjala ime, apo e juaja, për të dëshiruar nuk është një matse teknologjike për tunelet. Tunelet kanë parametra teknik të cilët duhet të plotësojnë, dhe në rast se janë marrë për sipër nga supervizori dhe është firmosur situacioni, nuk lënë për dëshiruar. Do me thënë që kanë kapacitetet mbajtëse, nuk paraqesin rrezikshmëri dhe plotësojnë të gjitha kuotat teknike që një tunel duhet ketë. Kështu që do t'ju bëja thirrje ju dhe kujdo tjetër, kur bisedojmë për çështje teknike, nëse nuk kemi një fakt të mirëfillt për të thënë pse lë për të dëshiruar tuneli, po e shihni ju me sy dhe mendoni që nuk është ashtu siç duhet, as unë dhe as ju nuk e kemi këtë aftësi. Pra, vlerësimet e infrastrukturës bëhen në bazë të kriterëve teknike të vendosura dhe jo se si neve na duken me sy. Unë këto kisha, keni të drejtë, siç dhe unë e thash, nga momenti i aprovimit të fondit, të kreditimit për rrugën Qukës Qafploç, sipas llogarive tona teknike, ajo rrugë përfundon në 22 muaj. Kështu që keni të drejtë, i bjen që të përfundoj për 2 vite nga ky moment. Është e vërtet ajo që thatë, që ka nisur në 2011 dhe po bëhet 10 vjet, keni të drejt, thatë 15 po 10 është, por nga ana tjetër, a është e rëndësishme të mendojmë se çfarë ndodhi, të gjitha rrugët ashtu kanë qënë. Sot është e rëndësishme të dorëzojmë ato rrugë të cilat ishin bllokuar prej kohësh. Ashtu siç bëm me Tiranë-Elbasanin, ashtu siç bëm me bypassin e Fierit të bllokuar prej vitesh, ashtu siç do bëm me bypassin e Vlorës vetëm pas pak muajsh, në pranverën e këtij viti, ajo rrugë që duke shte si kush do përfundonte kur, do të përfundoj dhe shqiptarët do shkojnë në jugun e vendit, kur të nisi sezoni turistik, nga bypassi i Vlorës, apo dhe të gjitha projektet e tjera që sot ne i bëjmë me studim. Ashtu si që bëm tunelin e Llogaras vetëm para pak ditësh. Pra, një garë për të marrë shëmbull me 7 kompani me konsorsiume të mëdhaja europiane, të cilët kanë ndërtuar tunelet më të mëdha në Europë, që erdhën në Shqipëri e gjetën tregun shqiptar interesant, pikërisht për shkak të transparencës dhe të garës që qeveria shqiptare tashmë ka ndërtuar prej vitesh. Dhe duke u shpallur fitues, një konsorsium austriak me eksperiencë të shkëlqyer në ndërtimin e tuneleve, projektimin inxhinierik të tuneleve të mëdhaja. Dhe nga momenti që ne kemi një dokument të kësaj cilësie që do të dorëzohet nga konsorsiumi austriak, pa dyshim, në hapjen e garës për ndërtimin, nuk do të hasim problemet që hasim sot në çdo vepër publike. Këtë e them besim plot, pasi nuk mund të niset një vepër me rëndësi strategjike për vendin, apo me peshë shumë të madhe financiare për buxhetin e shtetit, pa pasur një studim të mirëfillt, ose pa pasur një studim nga ekspert të fushës. Kjo është situata, nëse ju do keni pyetje tjera, unë në kënaqësi do t'ju përgjigjesha për të treja çështjet. Faleminderit. Deputeti Tahiri, keni një minutë gjysmë kohë për të shprehur.
Atëre, le ta fillojmë tani me pikën e tretë, që zonja ministre na tha që është një lajm i mirë. Le të shpresojmë që të bëjmë diçka për atë zonë e cila ka nevojë për zhvillim. Le të shpresojmë që në vitin që vjen kjo të jetë vënë në planin e zhvillimit urban. Për sa i përket dhe njëherë po kthehem në pikën e dytë të rrugës Maliq-Lozhan, po ju them me përgjegjësi se unë jam nga ajo zonë dhe e njoh shumë mirë zonën e Mokrës, të Gorës, Oparit, e pse jo deri në Vithkuq, që janë zona që kanë nevojë për infrastrukturë. Po që të investosh dhe ta lesh në mëshirë një rrugë nacionale, që bashkia thot nuk është jona, dhe qeveria thot që duhet ta mirëmbaj bashkia, kjo nuk shkon. Prandaj, unë ju bëj thirrje që letë planifikohet një fond që të bëhet ristrukturimin i kësaj rruge, se ka vende që ka shkar rruga dhe ajo është një rrugë amortizuar dhe ka nevojë për investim. Në të njëjtën kohë nuk keq asnjë presje. Po të doni shkojmë dhe e gjejmë po këtë rrugë që ka shkuar gjermon. Jam Ju lutem ajtia vetëm mbylleni. Në qovë se do të shkojmë, zotrinjë deputet, ka kjo rrugë që është nacionale, kanë gjersin, nuk kanë parametrat përkatëse dhe gjersia vende-vende nuk i kalon 3 metro. Dhe në qovë se qëllon që 2 makina kalojnë, nuk këmbe endot. Përëndaj, nuk e di se si ata zotrinjë të kanë planifikuar, dhe që ka shkarje, por rruga është vende-vende me 3 metro. Nuk është brenda parametrave. Ju faleminderit dhe le të shpresojmë që zonja ministre t'i ketë parasysh këto dhe të shikojë edhe një herë dhe të vijë njëri para përgjegjësisë. Ju faleminderit. Faleminderit, të mbyllet interpelanca.